Përshëndetje nderuar teleshikues, jemi në studion e Saranda Televizion me ekspert të fushave të pronave, ose të pasurive të paluajtshme. Pasurive të paluajtshme. Në krahun tim është Armand Shkëmbi, ekspert i tregut të pasurive të paluajtshme, i ftuari tjetër është Eglend Bici, si dhe Shukri Mustafa. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirësevgjetje. Atëherë ta fillojmë me pyetjen e parë, cili është perceptimi juaj për qytetin e Sarandës? Shiko, Armani dhe ishte në mirë dhe kështë të filluar këtë pjesë, sepse kishte 9 vjetë i qka e tilë që s'kishte ardhë. Respekt, e zhvilluar. Dhe nga turi që bëm edhe me Arin, pam që ka shumë mundësi e zhvillimi. Dhe thënë tregu i pasurit për lujtë, shpësha i që gjiron ekonominë, në gjithë ekonomitë e më dha botërore. Dhe në Tiranë për shembull është një nga bumet më dha të industrisë dhe të xhirimit parave. Por edhe në Sarandë ka shumë oportunitete. Është mirë që ka ndaluar ndërtimi pa fund, në është një lloj qetësie, sepse ka nevoj turistët, se kryesisht Saranda apo gjithë Bregdeti funksionon me turistët apo jo. Dhe me thënë, piku i punës është qershor kore gusht. Çka do thot për këtë periud, këta njerës që vinë dhe paguajnë para për të pushuar, vinë për të pushuar, duan qëtësi. Perceptimi, kur po zbristin nga, si, qëfar i thonë kësaj qafës, kur zbret nga... Qafë gjashtë. Mu kujtua ardhja e fundit në Sarandë që duhet këtë qenë për para 9 vitesh, ose 10, se majmë në mirë, për muaj mjalti. 2006. Kisha 9 ose 10 vite pa ardhur. Në atë kohë që kam ardhur unë këtu valonin ma trafikët. Do më thënë kisha vetëm zhurmë dang nga gjitha anët. Unë kam marrë një dhomë apartament me qera bashkë me nusën time në atë kohë dhe bënim plazh herë në Sarandë, herë dilim te rrugës për në Borsh, edhe në kësa milë kryesisht. Ndryshimi është rrënjësor. Nuk ka lidhje Saranda e para 10 viteve me Sarandën e sotme. Ajo që kam lënë unë atyre ka qenë në zhvillim, sot për mendimin tim është e zhvilluar. Sot ngjan me një qytet modern, bregdetar në Europë. E them me bindje se më ka rënë rasti të udhëtoj dhe të dal dhe jam i mrekulluar nga ajo që gjeta pas 10 vitesh. Pak a shumë Saranda është ndërtuar pa një sistem ose pa një plan urbanistik. Është ndërtuar me hapësira shumë të ngushta. Edhe turistët që vinë bezdisen, au ja kanë thënë këtë gjë e kam me ty Ari. Dëgjëm. Në kontakte që keni pasur me turistë uaj, domethënë, dëgjëm tani, ne realisht duhet të jetë një mision tjetër sa i përket kësaj teme. A ndikon kjo tek tregu i pasurive të paluajtshme? Ka faktorë të ndryshëm që ndikojnë tek tregu i pasurive të paluajtshme. Megjithse ne sot jemi për një temë tjetër më shumë se sa bëjmë vlerësimin se ja vlen apo s'ja vlen siç është bëllë ndërtimi. Me gjithë atë, nuk është si zhduhet si që dime dhe gjithë, por lufta jonë është që ta bëjmë kjo që është. Mundohemi të punojmë me këtë që është, se nuk e ndryshojmë dot. Kjo është lufta jonë, me si ekspert kësaj fushës. Unë falenderoj miqtë që kanë orë nga Tirana, që janë edhe këta ekspert, që kanë i përvojt gjatë në fushën e real estate-it, pasurive paluajtshme, kanë lëviz shumë vendet botës, edhe kështu që janë gojët përgatit dhe ne mendojmë që të luftojmë si ta bëjmë kjo që është. Që qytetit marri më tepër, të fitojmë më tepër, që qytetarët fitojmë më tepër, që turistët fitojmë më tepër, njëkohësisht dhe që vendi ynë të fitojmë më tepër, të njihet. Këtë po thoshte, këtë po diskutojmë në gjatë gjithë rrugës me Ari. Do të thënë arsyeja, një nga arsyet kryesore pse ne erdhëm është cila është mënyra më e mirë për të optimizuar, për të patur një përfitim dhe një përqasje më të mirë për tregun e pasurive paluajtshme në Sarandë, por jo vetëm, në gjithë bregdetin jonë. Aktualisht sot si është tregu i pasurive të paluajtshme në Sarandë, por edhe në Shqipëri? Mund të them diçka, më falë Glen, se nisë të është diçka. Në Shqipëri jemi mësuar që ti mëshojmë Tiranës si kryeqendra jonë, por në shumë aspekte Saranda është më e mirë nga Tirana. Unë sot që erdhëm, ne erdhëm që dijen darkë, sot që erdhëm, Saranda ka dritën, ka diellin, ka ndërtimet e bukura cilësore, ka njerëzit pozitiv të qeshur. Saranda sot duhet ishte e populluar,
Pra duhet kishte turist nga gjitha anët. Dhe e keqja e kësaj pune është që nuk ka marketing. Pra nëse do kishtëm shumë marketing, fundjava Saranda duhet jetë gjithmonë plot, nuk ka arsye të jetë bosh. Po të vinte tregu imobiliar, okay, Tirana ka më shumë fonde, ka më shumë biznesmene kështu me radhë, por në shumë aspekte nuk i ka vlerat e Sarandës. Tirana nuk ka det. Të huajt nuk preferojnë të vinë Tiranë, çfarë do bëjnë Tiranë, përveç atyre që vinë të investojnë për biznes. Të huajt duan kryesisht të vinë për pushim edhe argëtim dhe i gjejnë më shumë veten Sarandë se sa i gjejnë. Sarandë ka jetën e natës, ka dhe plazhe. Pa diskutim jetën natës, dje vizituam një klub që ishte e jetës natës, e gledëm që për jetën e natës kemi pikë pyetje tona, dhan drejt. Që ishim jashtë sezonit, ishim jashtë sezonit. Por ka fluks turistik, domethënë ka dhe jetën natë, ka shumë klube disko, po ka dhe mi po Arnaldi po thot që duhet të punohet dhe këtu është edhe fajyn dhe ne duhet të menaxhojmë dhe investitorët që të rriqen të jenë ata që të duan të sjellin njerëz turist edhe gjatë jashtë sezonit. Gjatë sezonit duhet të diskutojë që të mbushet. Problemi është a ka mundësi nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, prill të ketë njerëz. Kjo është ajo që duhet bërë. Dhe prandaj këtë vuan në Saranda. Nuk marketohet se kapacitetet i ka. Dëgjoj, e di, në Perëndim po të shikosh hotelet Francën që një ari, ari ka experience nga Franca, ne kemi experience nga Britania e Madhe. Jashtë sezonit hotelet bie fjala punojnë me këto konferencat, brainstorming që quhen që mblidhen korporatat e mëdha dhe diskutojnë ide gjatë dimrit e kështu me radhë dhe vinë trajnime, bllokojnë hotelin për një farë kohë, punojnë kuzhina, punojnë lokalet rreth rrotull, dyqanet. Pra thjesht Saranda nuk marketohet. Un kam shtitur këtë pjesën poshtë Greqisë këtej, Saranda është shumë e bukur nga një pjesë e madhe Greqisë. Nuk po themi është më e bukur nga Greqia, por nga një pjesë e madhe Greqisë është e bukur dhe Greqia punon dhe jashtë sezonit. E ka sezonin të paktën 6 muaj, po dhe jashtë sezonit ka punë. Thjesht nuk marketohet dhe këtu është nevoja e agjensive imobiliare, agjensive të turizmit, duhet të dalim nga modeli ku un kam një shtëpi, nxjerr një tabelë te dritare e jap me qira. Okej, kur ka njerëz shumë e jepti, po kur s'ka njerëz shumë, si do ta japësh? Na duhet sektori i shërbimit, fushës imobiliare dhe turizmit për ta marketuar Sarandën dhe jashtë sezonit, për të pasur të ardhurat dhe jashtë sezonit. Cila është rrisia që mund të fusni në Sarandën? Çfarë i mungon Sarandës? Shika, Armandi e ceku pak pjesa e ofrimit shërbimit profesional. Nuk po themi që ne jemi profesionistët, ne erdhëm tani dhe Saranda do bëhet. Kjo bëhet në bashkëpunim me biznesin, me dhësyrat real estate dhe pasurit paluajshme, bëhet bashkëpunim me bashkin, me institucionet dëndore, bëhet bashkëpunim me shoqatë të bizneseve që mund t'jenë Saran, bëhet bashkëpunim me grupet, me hotelet, bëhet bashkëpunim edhe me edhe institucionet vendore, të gjitha lloj institucionet vendore. Më pëlqeu mua që tashmë mbasi ka mbaruar sezoni, kishin filluar të bënin disa punime. Nuk e di se si ka ndodhur, unë nuk jam një pushues i Sarandës. Ka ndodhur që sa po filloi sezoni turistik, rrugët e Sarandës ishin tëra të afra dhe me pluhur. Atëherë më vjen keq, po kushdo kryetar apo kryetare bashkie apo çfarë është institucion vendor lokal, nuk duhet votuar. Këta njerëz duhet ta kuptojnë që ky qytet, këta qytetar mbahet vetëm me atë muaj që shor, kori, gusht. Në qofë se këta njerës i lën këto para për t'i shpenzuar në që shor, kori, gusht, atër ose duhen burgosur, ose, ku t'i gjenon, duhen hedhur në det, ose duhen hegjur nga karrige. Nuk ka sens logik që ti atë kohë që këta njerës, më falë nëse jam qik estreme, pos më intereson tani për njerës, intereson për qytetin, për qytetarët, dhe për turistët e huaj që vinë. Dhe më thënë, Ari ka një shprehje shumë të bukur, marketingu më i bukur është fjala e gojës, word of mouth në anglisht, si i thoshin frëngjisht? Busharaj. Busharaj. Atëherë, kur këta turistë të huaj vinë dhe shohin që këtu ka njerëz buzëqeshur, por që ka pluhur, zhurm, gjithandej, çfarë impakti do thonë këta të tjerët? Okej, do rrinë se do rrinë edhe 5 ditë, një javë, 10 ditë. Çfarë do thonë? Shkoni atje apo mos shkoni? Mos shkoni se ata ja fustin kot. Do vinë ata jo. Më thuaj, ai ka 9 vjet pa ardhur, ndërsa un kam ardhur sepse kam qenë një trajnim, kam një mik timin që ka një hotel. Edhe kisha ardhur për të takuar.
Por realisht, për të pushuar në Sarandë, unë nuk vi. Pse erdhëm në këtë radhë, do thuash ti? Po e bëj unë pyetjen. Ne erdhëm prej Arit. Pa dashur t'i bëj komplimenta të tepërta, se jemi miq, nuk është nevojë për komplimenta. Do më thënë, mua në Sarandë nuk më ftoi një qytetar që ka një apartament këtu edhe ka bërë një website vetin, hajde bëj pushime. Unë vi sepse gjej një bashkëpunëtor timin që ka ide dhe realisht kemi ardhur me klientin për të shkëmbyer idenë e Arit. Nëse tregu imobiliar dhe ai turizmi do ishte i proliferuar, pra i ndar vetëm një individ, ne s'do vinim se këtë do ta punim, ne pronar shtëpi këtu nga Tirana, si ishim duke ngritur. Ngrihemi dhe bashkunojmë me biznesin lokal. Pra, industria e Sarandës, që është imobiliare e turizmi, duhet ngritur në nivel biznesi, pavarësisht se ne shqiptarët kemi këtë prirje që mos t'i japim pronën menaxhim tjetrit, se na duket sikur fiton para. Para, se shton vlerë, ofron shërbim. Pra, ne erdhëm të flasim me Arin, sepse këtu kemi lidhje, dikush tjetër vjen të flasim me dikë tjetër, nuk ka rëndësi. Por e para duhen njerëz që kanë ide, që kanë strukturë, që kanë marketing për t'i ngritur vlerën e qytetit, më sakt për t'i përshtuar vlerën e qytetit. Ky qytet ka një vlerë X. Për momentin ne që larg perceptojmë 1/10 e asaj vlere reale. Duhet vinim këtu të perceptonim vlerën reale. Është si puna e icebergut, që ishte vetëm pjesën lart. Vetëm pjesën lart. Duhet biznesi që t'ja përçojë vlerën këtij qyteti tek Tirana, që është Tirana është e vogël, po akoma më larg në botë, në Europë. Europa veriore ka nevojë për diell, ka nevojë për shërbim. Dhe ku do ta gjej? E gjen në Greqi, e gjen në Shqipëri. Afrika veriore nuk ofron më turizëm. Turqia ka problemet e veta, ka ngel Greqi, Spanjë, Shqipëri që mund të ofrojnë shërbim. Dhe ne duhet pozicionohemi këtu, e pozicionohemi për mes biznesit që ka ide, ka strukturë, ka mekanizma, ka marketing. Janë shumë ide të ndryshme, për shembull, mundësi të ndryshme, që ne të thithim shumë investitor për turizmin, duke di që është një qytet turistik, ne si real estate duhet kemi një koncept fuqishëm, sinqert, si ti të rriqim investitorët. Nuk bëjmë luftë që të rriqim investitorët milionsh, po duhet të mundohemi si real estate që të rriqim edhe investitorët vegjel. Qa janë investitorët e vegjel? Duhet dim të i ofrojmë diçka. Qa të i ofrojmë për shemë? Si të i ofrojmë ati që ta bindim? Atëherë, duhet që ne si zyra të real estate që jemi, bëhemi bashkë, bëjmë një shoqo, po e them të Sarandës, bëjmë i bashkë dhe të bëjmë një strategji pune. Qa strategji e pune? Që të thithim investitorët vegjel. Investitorët i vegjel qa është? Ne i ofrojmë administrimin atyre pronav, i ofrojmë garanci që ne luftojmë me bashkëpunëtorë, si kur ju që jenë në Tiranë, edhe shumë bashkëpunëtorë tjerë, që të në gjenë pushus. Dhe ne, për posaj që investon të ne, që e ka bleja shpi, neve i jepi mundësi administrimi, menaxhimi, e mbushim me pushues, do të thotë, ajo pronë gjithmonë është investive, gjithmonë gjeneron të ardhura. Po. Nuk është që ai hedh ata lekë dhe la. Do të thotë, ka shumë vende të Evropës, Ballkanit, botës që kanë investitorë të vegjël në këtë lloj mënyre. Që kanë 100.000 euro, 200.000 euro do ta investojnë, por do garanci. Dhe ai do garanci nga ekspert. Do të thotë, kjo është ajo që unë si Ari mendoj që Saranda mund të hedhë shumë në këtë lloj mënyre, po të organizohet një punë organizative të mirë që ta ketë në Sarandë. Megjithatë, gjithmonë shpresat janë që do bëhet. Si mund të maksimizoj fitimet një person ose një banor që ka një apartament, si mund t'i shërbehet atit? Për të maksimizuar fitimet e tij. Tani, për të maksimizuar fitimet janë mënyra të pafundshme. Sidomos Saranda, duke ditë që nga 365 ditë sa ka viti, 300 ditë i ka Saranda me diell. Të paktën 300 ditë. Paktën, po them 300 ditë. Jam mënyra të ndryshme, por është problemi që edhe Saranda, edhe çdo qytet bregdetor, siç është gjithë botën, duhet edhe vendet e zhvilluara që janë sot kanë kalu këtë fazë tranzicionit, fazën e fillimit menaxhimit profesionistëve, do të thotë, nëse kalon në përdorjen e profesionistëve, në për zyra që janë profesionistëm, nuk pa dash me ofendu as një zyrë, as një si jemi perfekt, as një si jemi perfekt, por duhet një mënyrë menaxhimit e mirë që edhe banorve, qytetarve, komunitetit, për t'i jep mundësi, trajnimi,
sqarimi, përse duhet ta sillim pronat e zyra. Ça ofron zyra? Duhet bëhet një kalkulim që ta bëjmë të paktën nga 3 muaj sezonin, që edhe zyrat imobiliare të rilisetit të janë shtytse që të bëhet 5 muaj. Thash, duke luftuar të gjetë investitor të vegjël, duke luftuar për të gjetë bashkëpunëtor, edhe zyrat, se gjithë botën e zyrat e real estate-it kanë bashkëpunëtorët e vetë me zyrat e turizmit. Po. Turistike. Kështu që kjo është lufta që duhet Saranda duhet luftoj që të bëjë këtë strategji të punës që të ketë më shumë tyra. Po eksperienca juaj në na bëri përshtypje, ndërkohë që ne po estim që këtu ka shumë pallate të cilët i kanë mbrëmë në darkë, dritat pothuajse të gjitha të fikura. Çka do thotë që gjasat që të ketë njerëz brenda janë shumë të vogla. Dhe normalisht shef pallate që janë të lënë pas dore. Do thënë lëryrja pothuajse e coptuar, po të shkosh te pjesa e hapësirës sapo ka mbaruar sezoni, shef pluhur, pislliqi gjithandej. Pse? Nuk administrohen gjasat janë që këta njerëz paguajnë para për administrimin e pallatit. Por, ai burri huaj që i merë parat, mund jetë dhe ai nga Tirana, nga Durrësi, nga Vlora, dhe i merë parat vetëm gjatë sezonit 3 muaj, pas e kërcet e ikën. Administrimi pallatit bëhet nga dikush që është këtu, nga një kompani që është këtu, 365 ditë, që të kujdeset për gjithë shka që ka i pallat, për gjitha nevojat. Nëse ne sot paguem, ku të gjohën, 100-150-200 euro në vit për administrimin e pallatit, jo, 150-200-250, të shtohet edhe i 50 euro, por ama, ai ta di që kur të vi në dhjetor, i teket në datën 28 dhjetor për para vitit 3, thot dua të ri 2 net në Saran. Kur të vi, ambient jeti pastër, asesorit jetë në pun, kur të ngjitet lartë, të mos ketë pisluqe gjithandej, të hapi derën, të ndjetë komod, mos ketë hylla gështira ke apartamenti, sepse lartë ai e apartamentit si për dëgjon çka ka bër. Është pjesa e punës administratorit kjo. Siguria. Këtë sistem kamerash. Sot janë shumë pak, nuk kanë asnjë kosto fare. Nuk kanë kosto shumë të vogël krahasim me dëmin që mund të bëjnë. Pjesa e asesorit mund të jetë me kartë. Pjesa e hyrjes për te pallati, po për si mund të jetë me kartë? Nuk është e thënë të jetë me çelës edhe do të futesh brenda. Do të thënë dhe pjesa e sigurive që duan ofruar nga të marrin qytetarët gjithmonë, të bëhet shumë profesionale. Edhe ka mundësi të bëhet profesionale. Edhe mua më bëj qefi që mora vesh që Ari këtë po e ngren, do ta ngrenë në sistem. Ne në Tiranë nuk e kemi këtë gjë. Të njëjtën gjë po i thoshim po diskutonin, se si në Tiranë administrimi i pallateve është lënë dorë të disa njerëzve, që okay, kujdesen, pinë një gotë rakia aty, hanë edhe ca qofte, ndrojnë në një në një llamb. Edhe pastaj thot tek zyra jon, ne kemi hyrja kryesore, ka dytë, ka banka, ka noter, ka avokat, ka call center, ka dentist. Janë disa biznese. Më në është tip qendrë biznesi, ne kemi zyrën 4-0. Fryu një herë para një muaji diçka dhe theu, më thën krisin ato xhamat e derës. Ka një muaj e gjysa më shumë që kur fryu ajo era. Ende sot të kësaj dite, xhamat e asaj dere janë të pandruar. Të derës të portës kryesore që hyn për të qendra. Pse? Sepse administratori ynë, rastis që është jo me origjinë këtu, është nga Gjirokastra. Tani pse diun ku i çon legat? A mund ta bëj unë atë? Mund ta bëj, por nuk është çështja e bëj se bëj, është çështje kohe. Pse? Sepse se ka mendjen aty ai. Shko do t'i jap dy shembuj. Imagjino një shtresë mesme në Tiranë që do të kaloj një fundjavë pushim. Turizmi i brendshëm në Shqipëri çalon shumë, prandaj po marr të rast. Unë dua që një fundjavë ta kaloj diku në Shqipëri. Nuk do ngrihem me avion tek jashtë shtetit, po themi vjesht, pranvera apo edhe dimër qoftë, kudo vete, dhe unë hyj online. Dhe them fundjavë në jug të Shqipërisë apo në lindje, nuk ka rëndësi, fundjavë në Saranë. Shanset që unë të gjej apartamentin dhe më ta zënë se ke një apartamenti janë gati zero. Se ku do të gjejmë ty online që na ke një apartament për dërmë e qera. Ka shumë herë më shumë mundësi të gjej një agjensi që menaxhon prona, që ka një website, që ka një Facebook, që më shpjegon, më sqaron, e kontaktoj kur vi këtu më pret, më çon te apartamenti, e ka të pastruar, unë e marr, pra unë kam një komunikim me një njerëz, qoftë online, qoftë offline.
Pra shumë e rëndësishme që pronat të jepen në menaxhim. Në Sarandë, po edhe në Tiranë, edhe ne vuajmë nga ky aspekt. Njerëzit druhen ta japin pronën menaxhim. Një element ky. Pra, klienti fundor e ka shumë të kollaj të gjej agjensin se sa të gjej një pronar tek. Rasti dytë, ne kemi marrë në Tiranë një vilë me qera nga pronar Tiranës, vendas po që jetojnë jashtë shtetit. Për shumë vite, ata jep një vilën 6 muaj apo një vit apo 2 vjet me qera. Qera gjiu dikur ose jesnin punu ta ku di unë, e linte, një le 3-4 muaj pa qera. 6 muaj e në fundit e këshin 2 vjet pa qera. Po flasin vilën në qendër Tiranës që kjo e jepte për 2500 euro. E jepte prap me qera. Ai tjetri ndronte destinacionin, i thoshte do ta bëj lokal, ndërko që bende kazino. Ky nga Italia se ndiqte dot. U doq transformatori, kjo doq, ajo nuk e menaxhonte dot. Ju qasëm ne, dhe thamë, na lërë pronën në menaxhim, dhe ti mos ki ma kokçarje. Por, ne nuk mund ta marrim me 2500 euro, se ne jemi në biznes. Dhe ne e morëm po jap shifra reale, ne e morëm me 1800 euro. E morëm me 1800 euro, do t'i paguajmë çdo muaj qerana ti, pamarësisht se i japim apo se japim me qerane, por ne këtu kemi hapësirë që edhe po na ngelin një muaj apo dy muaj pa qera, por na prapë absorbojmë atë humbje, se shanset janë që do na ngelet e tillë, por absorbojmë humbjen. Pra ne këtu kemi benefitin se jemi në biznes, edhe pronari ka benefitin se është i qetë mëndërisht. Pra pronën e ka lënë menaxhim, e ka gjithmonë me qera, edhe kur ka ndonjë problem vogël ja zgjidhim ne, nuk i dëmtohet. Duhet kalojmë urgjentisht te ky model. Europa perëndimore, gjithë perëndimi na mësojnë që prona ti lëm në menaxhim, sepse ti një pronë të vetme që ta menaxhosh vet, shanset janë që një pjesë të madhe të kohës do të ngelet pa qera, por kur je dhe larg bëhet shumë më e vështirë. Dhe dal nga dal po kalojmë tek ai model. Po, kemi të njëjtin model, për shembull ne kemi klient që shesme që un si zy 90% nga klientët janë që janë jo sarandit, domethënë që ose shqiptarë që jetojnë jashtë ose të huaj. 90%. Ti e the Sarandi si që thonë këta, po, se ne dim Sarandjot. Ne është bërë okay. Tani, okay. S'po flasë më mirë, okay. Në këtë aspekt, sepse. Po, dhe për këta të huaj që the ti, po. Ne si zyrë, ne ju kemi jep mundësi. Po. Dhe kemi gjithë, kemi hasë në mirë kuptim të ata blersa që kemi pasë. Po. Por ne si zyrë ju kemi ofru diçka që ata kanë nevojë, dhe kanë hasë mirë kuptim që momentin e parë. Por pas që i kemi shitë pronën, ne i kemi ofru mundësi dhe administrimi, mundësi dhe sigurie, mundësi dhe arredimi. Shumë mirë. Që sot, po flasë që ta kuptojnë edhe klienta që kanë për të shitë pronën, që duhet kalojnë për mes zyra, që ofrojnë këtë mundësi nga blerësi, sepse blerësi e blenë më letë një pronë, kur i ofrohet ky shërbim paketë, po. Se sa vjen nga Norvegjia, nga Franca, nga Zvicra, dhe të humbet ko që të vetën shikon bëj pazar me një bojagji, me një hidraulik, me një marangoz. Që një zyrë ka një paketë që i ofron një blerësi. Dhe blerësi normal do të thotë edhe sigurinë e pronës, edhe gjithaj ka. Edhe menaxhimin e të ardhmen. Sepse ne si zyrë i kemi ofru që për ata thashë që duhet luftojmë që të gjejmë investitorët e vegjël. Që ai që ta blen pronën këtu, që të ketë mundësi të përfitojë nga ajo pronë kur ta blen nesër ata. Po. Ne si zyrë që i ofrojmë të gjejmë klient pushues kur ai s'është. Ai na jep datën kur vjen. Dhe ne gjithmonë ku i kemi kujdes që ajo datë të jetë e lirë dhe të mundohemi sa më shumë të sjellim njerëz që ja mbushim që ai përfiton nga datat e lira që është apartamenti. Pa, dhe ky model ky model mendoj që i duhet shumë Sarandës që të jetë përpara. Ky model i duhet dhe Tiranës. Jam shumë dakord. Dhe në Tiranë është implementuar shumë pak ky model. Edhe Tiranës i duhet se ka me mira dhe mira shqiptar që jetojnë jashtë shtetit dhe i kanë apartamentet e kyçura në Tiranë. Shumë vërtet. Sepse nuk dinë ç'të bëjnë, pra kujt t'ia lënë në dorë? Nuk mund t'ia lënë në dorë një individi, mund t'ia lënë një agjencie me një marrëveshje të detajuar që ora. Pra, ligjërisht dhe ligjërisht në rregull janë të mbrojtura dyja palët, edhe pronari dhe agjencia që është biznes. Biles, na duhet themi që ne jemi duke mësuar nga modeli Sarandës, duke fol me Ari në këtë drejtim. Pra në Tiranë jemi duke mësuar nga Saranda. Edhe një gjë të vogël të them dhe do ndaloj. Jo nga Saranda, nga Ari. Më të nga Ari. Nga Saranda, se e tha se është në Saranda. Po, Ari nuk ka kuptim pa Saranda. Okay. Saranda do bëhet një super qytet, kur imagjinoj gjitha kultura që do vinë këtu, norvegjez, polak, çek, britanik, gjerman që vinë,
një qytet i jashtëzakonshëm ku ka përzierje kulturash. E ka nisur vendasit në fillim, duke ardhur të gjithë në Sarandë, kultura të ndryshme, kështu që tani do përcillet edhe me të huaj. Saranda është shumë europiane, si qytete ndjen në rrugë. Pra në çdo janë të rradha qytetet e Shqipërisë që ti të ecësh e të ndjesh qytetarie, se një pjesë të madhe shikojnë njerëzit në sy, pra e dallojnë të huajin dhe shikojnë në sy nga ka ardhur ku po shkon, çfarë do bëj. Në Sarandë nuk të ndjek njerëj me sy. Ikën punë tënde. Kjo është qytetari, është europianizim. Dhe Saranda kam përshtypjen që do jetë avantgard, do jetë drejtuesi i mjetit shqiptar në këtë drejtim, duke pasur edhe përzierjen e këtyre kulturave. Unë do të bëja një pyetje, kush e dominon tregun? Tuajt apo vendasit? Në real estate e ke fjallë? Po. Në real estate gjithë Shqipërinë apo Sarandë? Në gjithë Shqipërinë, pasaj kalem të Saranda me arin. Atër, unë me thënë të drejten mendoj që në tregun e bregdetit më shumë e dominojnë të huajt, të pak të nga sa di unë transakcione që kryen, që janë kryen, që po kryen nga kërkesa që ka, ndërsa në për qytetet e tjera e dominojnë vendasit, sepse, atër në Tiranë, sepse ende nuk është futur koncepti i investitorit, sepse logjika financiare nuk funksionon. Dhe më thënë, sot që ne flasim në Tiranë, në pjesën më të madhe të rasteve, kthimi që ti merë mbrapsh nga prona që ti blen, duhet jetë diku ke 3% në vit. Të rralja në to që janë me 4, 5, 6, 7%. Logjikë financiare në gjithë botën perëndimore të zhvilluar është që kthimi i parave duhet i afrohet diku ke 7% që e sipër. Do thotë që për një periudhë 15 vjeçare kthimi i parave, më thënë gjithë investimi që ka bërë të jetë kthyer mbrapsht. Në qoftë se një investim është mbi 15 vjet që të kthej parat e tua mbrapsht, do të thënë marrësh qiran, i bie që nuk është investim i mirë. Tregu i Tiranës apo i qyteteve tjera nuk e kanë këtë logjikë financiare ende. Në Tiranë gjen oportunitete gjithmonë nëse ti bashkëpunon me profesionist, sepse fiksi për zyrës tonë, ne kemi një, unë e përdor shpesh të është një apartament katin e 6, e ka një 2 pleq të vjetër, e japin me qira 250 lek të vjetra. 2 plus një shi këndshëm. Thash, ja u marun me qira, për 10 vjet, me drejt në qiraje, për 220 mil lek. Po ti që do? E duha sepse unë të jap me qira. Po pse të fitosht nga prona ime? Po unë të fitoj nga prona jote, sepse unë këtë punë bëj një, ti po merë parat e tua 2, dhe treta unë do shpenzoj para për ta mobiluar, nuk e jap do të unë me 300 apo 350 euro, me qera të huajve këta apartament me këto mobilimin e kohë gjagjit që ke ti. Jo, nuk ta jap, nuk dua unë fitoj njeri para nga prona ime. Okej, pra, por, kur kjo logjik e ka dikush në një pallat të ri në qendër të Tiranës, unë besoj kjo logjik është edhe në Sarandë. Tani ajo që e the ti, po ndërlidhe me atë që te pjesa investimit që kthimi i investimit brenda 15 vite, në qoftë se në asnjë vend, Shqipëri, nuk është kjo mundësi, 90% në Sarandë është kjo mundësi. Dhe të jesh i sigurt, dhe të jesh i sigurt se në qoftë se kalon menaxhimi përmes një zyre profesionale për ta menaxhuar atë pronë që ti e blen dhe atë pronë që ajo të sugjeron ta blesh, jo ta blesh ti dhe pastaj të kërkosh ti atë që duhesh ti. Por, nëse kalon çdo gjë nga ajo zyrë, unë t'jave shqipinë që ajo ka kalon të 8-9%, jo të 7%. Shumë mirë, 8-9%. Është po, super investim. Është, për ata them që ne duhet bëjmë një luft që të thithim investitorit e vegjel, që t'ju japim këtë mundësi, dhe t'ju paraqesim këtë lloj menaxhimi që ai t'i merr 8-9%. Që kaloj atë shifrën e standardit gjithë botës që është 5%. Po. Për ta shtyt investitorin, sepse gjithë botën është një limit, po arriti 5% e fillon investimin. Kurse Saranda jep një mundësi të hartë, një mundësi shumë dhe mirë. Brandi i Sarandës mund të bëjë dhe çuditëra për kusturin e bregdetit. Pra, nisesh nga Saranda drejtim, po themi deri në Palas, kemi Borshin, Kimarën, Dërmiun e kështu me radhë. Brandi Sarandës mund të ndihmojë dhe zhvillimin e atyre zonave. Nuk shteti nuk ka për ta zhvilluar. Shteti maksimumi do të çojë një rrugë, ujë, dritë apo i çojë. E ato zona do t'i zhvillojë biznesi.
dhe biznesi zhvillon duke pasur një brand, një emër të mirë, duke nxjerë emrin e Sarandës në gjithë Evropën, po ta shikosh, është kruq Londra për shkakun që kemi qenë ne, Londra e parë ka qenë e vogël, Londra e madhe që sot është super e madhe. Mandi. Po. Ne po flasim për real estate-in, kur e din shumë mirë si ekspert që jeni, që çdo shtet botës real estate-i e menaxhon shtetin. Po, po. Kështu që është industria më e madhe. Kështu që real estate-i varet nga menaxhimi, shtetin varet nga menaxhimi i real estate-it dhe vjen baraspesha e buxhetit, ekonomisë, do të thotë, për ata them unë që qytetarët duhet ta kuptojnë që duhet kalojnë, vinë gjëra që kalojnë përmes profesionistëve të real estate-it, sepse real estate-i është paralel me shtetin. Po, është shumë e vërtetë. Ne kemi dhënë një shifër në një emision me Eglentin. Në Europë, taksat që mbledh shteti nga imobiliarja janë 6% e gjithë GDP-së. Pra, ka GDP-në, po themi, Britania e madhe 100 miliardë euro, nuk e di mirë sa ka, 6% janë nga real estate-i. Në Shqipëri, shteti shqiptar mbledh vetëm 1%. Pra, 5% mungesë. Pra, GDP-ja është 5 miliardë euro, diku te 500 milion euro nuk i vjen shtetit. E di pse? Ta them unë këtë problem, unë e kam hasë në shumë, po flas për Sarandë sepse kam një vit e gjysë dhe jam 100% i fokusuar te kjo punë në Sarandë. Kam luftuar dhe punoj. Mundohem në ato të mia, por është një gjë që jam shumë i bindur që edhe qytetarët po t'u jepet një mundësi e menaxhimit të mirë. Po. Janë gatshëm paguaj taksat e shtetit. Po, shumë e vërtet. Ti rregullosh një infrastrukturë, ti garantosh një punë. Edhe këta do paguaj taksa. Por jo nëse shteti shkon, siç tha Geri, që në qershor vetëm sezonit bëj rrugët. Ka qenë prezent vetë dhe e di situatën. Unë mezi qershorit tu ka qenë nuk duhet të flas, nuk duhet të flas. Jo mos fol flasun. Jo jemi me një emision për një debat real estate-it dhe ti jam i sinqert, ka nevojë për shumë emisione të pafundshme që ta kuptoj komuniteti, ne jemi gatshëm se si veprohet dhe hecet përpara. Un po e them me një fakt shumë padoshme gjykuar si gjë nga ona profesionale po shoh. Po flas që kishim rastin e kroqerës që erdhi para një javë, dy javë. Un si ore kam pa një mungesë komunikimi mes pushtetit menaxhues që është bashkisë me komunitetin e biznesit që sjell ata, sepse fillon punimet që momentin nuk e di, nuk duhet futem, por mendoj që duhet një stop një herë, tulemi, të flasim, ta menaxhojmë si duhet, një vit ta provojmë se si duhet. Se jo të fillojmë punimet para portit me një ditë që vjen një ndër kroqeret më të mëdha të botës, e cila ka futur dhe Sarandën për herë të parë në listën e udhëtimeve. Kemë një budallë. Është më mirë ta anulohet komplet si projekt. Më mirë, unë mendoj. Po më çfarë kushton ta shtyj 10 ditë. Po mirë, po të, më mirë, okay, ta anulohet bëhet një vit tjetër, sesa të humbasësh një kompani prestigjioze e kroqerave që fillon vjen Sarandë. Unë kështu e mendoj. Ne gjykoj, ndoshta jam gabim, por kështu e gjykoj unë. Në cilat janë impaktet e politikave të pushtetit lokal në tregun e agjensive imobiliare? Shika, unë kjo temë më pëlqen, sepse unë mendoj që pushteti i gjithfarë llojshëm, lokal, qendror, ndihmon për mirë ose prish punë për keq në zhvillimin e ekonomisë. Dhe ekonomia e çdo vendi bazohet edhe thellari mbi pasuritë e paluajtshme. Ne këtu jemi në një godinë e cila në një ambient i cili është i pasurisë paluajtshme. Do të thënë ne nuk ta bënim dot këtë emision nëse nuk do ishte kjo pranë. Bashkia është në një pasuri paluajtshme. Bregu ku ne bëjmë plazhin është pasuri paluajtshme. Do të thënë çdo gjë është një pasuri paluajtshme. Çdo nuk jemi më në kohën e majmunëve që të ecim me të hypim mbi pemë, të lëvizim dhe të bëjmë. Tashmë të gjithë duam komunitetin e një prone ku jetojmë, e një zyre ku banojmë, e një restoranti ku ham, e një klabi ku shkojmë. Nuk bëhet më me, ku di unë, të ecim zbathur rrugëve,
E një rrugë që asfaltohet, që rregullohet, kështu që i takon pushtetit lokal vendosë politikat për mbarvajtjen dhe për mirë rregullimin e infrastrukturës së qytetit, po njëkohësisht edhe për mbledhjen e taksave. Dhe më thënë, nëse një komitet lokal shef që institucioni vendor apo qendror është duke punuar për të mirë e komunitetit, unë mendoj që komuniteti paguan taksat me qef. Këtë e shef të gjërat vogla. Na tregoj Ari për një godinë që ka marrë administrim. Dhe ne kemi këtë problem edhe në Tiranë që banohen 365 vitit dhe ka nga ata banorët që nuk paguajnë atë 10-15.000 lekësh, 20.000 lekësh në muaj për administrimin e pallatit. Edhe pyeta, a ka problem me mos pagesën? Më tha, absolutisht jo. Pse? Sepse ata janë të ndërgjegjshëm që ne jemi duke punuar, sepse ishte i lari, i pastruar, i rregulluar, do të thënë futesh e brenda ke hyrja, ti ndjera parfum. Në krahun e majt kishe, sepse ishte lar. Në krahun e majt gjithë kjo pjesa e postës ishin gjitha me kutia të bëra. Pjesa e kësaj të çezit, të OSHE-s, ishte e rregulluar e kopësitur e pastër. Pjesa e shkallëve poshtë ishte shumë e bukur. Pjesa e lulishtes ishte e bërë, e rregulluar. Do të thënë qytetarët, edhe pse mund të jenë ca prej tyre arbut, jo qytetarë e tjerë, kur e shef që ti punon, përpiqesh për atë detyrë që ke marrë përsipër, e njëjta gjë vlen edhe për pushtetin lokal që qëndron. Nëse ne, si qytetarë, si komunitet, e shohim që ata janë duke punuar, ne do paguajmë taksat. Nëse nuk e shohim që janë duke punuar ose janë duke abuzuar, ne do mundohemi ti të mos paguajmë. Cilat mund të jenë disa nga politikat që mund të implementoj pushteti lokal për tregun e pasurive të balueshme? Politika e pafundshme tani. Tani disa nga kryesoret që janë me imediatet për administrimi i pronave. Domethënë, unë mendoj që administrimi i pronave i të gjitha pallateve, po i pronave duhet në bashkëpunim me biznesin, me zyrat e pasurive të balueshme që operojnë në treg dhe me me këtë si quhet bashkin administratën vendore. Ju duhet orientuar, fokusuar drejt atyre që janë profesionistë për ta bërë. Atë që po flisja për më parë për administratorin që pira kje dhe qofte. Duhet bërë në mënyrën, duhet kërkuar llogari nga bashkia, pa tjetër, por edhe biznesi duhet të japë më tepër për këtë gjë. Do të thënë këtu fillon pjesa e parë, pastaj takimet her pasershme, nuk e di nëse bëni takime apo jo me qeverinë vendore këtu, me bashkinë. Përsa i përket pjesë politikave të përkujdesjes, për si është politika, një Zvicër, një miku im që ka një hotel, më tha që në nëntor fillojnë këta nordikët të prenotojnë hotele. Atëherë, jemi nëntor tani, qeveria lokale e këtushme, vjen sezoni, duhet që të mblidhet me biznesin lokal, dhe thotë, si mendoni ju, ose si ta bëjmë që në qershor kur të filloj sezoni, gjithçka të jetë gati. Duhet ta bëj patjetër, se në fund fare, cilët janë taksa paguese në mëdhej, është biznesi. Qeveria lokale nga ata i merr paratë. Po t'ju marr një shembull për pushtetin lokal. Dhe ka detyrim ligjor që të paraqesë buxhetin e çdo viti tek qytetarët me palë dhe interesi. Dhe kjo nuk ndodh. Imagjino për politikat e administrimit të pallatëve, që është inekzistente për momentin, por nuk ne si zyra nuk duhet heshtim. Absolutisht. Ne si zyra duhet të këmbgulim deri në momentin që ata e kuptojnë. Megjithatë është një problem tjetër që është shumë shqetësues, problemi i pronave. Mbi vendosjet, falsifikimet, sa ndikojnë këto në treg, se besoj duhet jetë një pesë shumë e rëndësishme. Ato e shkatrojnë tregun. Ato të unë, si zyrë, realisht, i shmongëm tyre problematikave, duke di se e thashe në fillim që mbi 90% kam klientë të huaj, dhe i shmongëm. Kam një procedurë pune që edhe ti mësjellë, që e përmend edhe falca, mësjellë një certifikat pronësie, prap jam i detyruar nga ona profesionale, duke di ku jemi, që të bëj kontrol se është apo s'është, derisa mos ta sjell aty nga Norvegjia, sepse nuk dëmtohet ai, dëmtohen unë si kompani, si
titor apo që kam investuar në brandin tim për shemb. Sepse ai bën marketing të keq. Ai thotë ai ishin. Është ai marketingu më i mirë është Bushorajzi do. Shko, 4 vitet e fundit shumë gjëra ndoshta s'kan vatur mirë në Shqipëri, por në këtë drejtimin e pronave është bërë goxha punë. Jo, po vjen duke u bërë punë. Japim hakun Cezarit. Pra, për sqarimin, legalizimin, sqarimin e pronave të mbivendosura, dhënien e certifikatave të pronësisë është një plan tani për apartamentet që kanë problematika ku ndërtuesi nuk ka marr leje ndërtimi, ka dalë jashtë planit kështu. Pra ka politika aktive nga ana e qeverisë qendrore, e mbështetur dhe nga pushteti lokal për ta rregulluar të fushën. Nuk rregullohet për 2 ditë, do kone vet, po është duke u rregulluar dalë nga dalë. Atë që mund bëj pushteti qendror në Shqipëri, e sidomos në Sarandë, është që biznesin, qoftë i vogël, një njerëz që ka një hotel të vogël apo një shtëpi me dhoma që jep me qira, biznesin e mesëm atë të madh ta trajtoj si klient. Duket shumë si klishe, po janë konceptet biznesit perëndimor. Pra, pushteti lokal është në biznes, nuk është thjesht janë që paguan nga pushteti qendror dhe kaq, është në biznes. Pra, mund të mbledhi pak ose shumë lekë dhe mënyra për të mbledhur më shumë lekë është të trajtoj klientin mirë. Duhet të ofrosh ti shërbimi pari, pra dil sot në biznes, ti do të trajtosh klientin mirë, pa të marrësh lekë. Nuk mund të marrësh lekë ti, po pastaj ti ofrosh shërbim. Dhe pushteti qendror, dhe ai lokal sidomos me biznesin duhet cilësi me klientët e vet. I ke klient, po i shërbeve, po i trajtove mirë, do marrësh më shumë fonde. Do punësosh më shumë njerëz, do bësh më shumë projekte, do rizgjidhesh herës tjetër. Pra, koncepti klientit duhet të hyjë edhe tek qeveria, pushteti qendror, jo vetëm tek biznesi. Edhe ata kanë klient, na kanë ne klient. Paka shumë kemi ardhur në fund të emisionit, po do doja dhe nga ju një përshtypje të fundit se si do eci tregu i pasurive të paguajtshme në 5-10 vitet e ardhshme. Nga do ta nisim? Po e nis unë, gja në mund duhet ta mbaja i fundit, po e mbaj i pari. Unë jam super optimist. Doma, sidomos për Sarandën, 5 vitet e tjera, unë shikoj fluturim. Saranda ka bërë gjeloz komshim tanë, janë bërë gjeloz ata. Ma dje thonë dhe më shkoni atje, se janë shu, janë ashu edhe në parulla dhe tila. Normal, po nuk e ndalojnë dot. Njerëzit kur zbresin vinë këtu abitin, po dale, sa ta në thonë. Nuk e ndalojnë dot ecjen e Sarandës dhe Shqipërisë. Në turizm Saranda do jetë promotor për gjithë Shqipërinë, do jetë një diplomat, një ambasador i mirë i Shqipërisë dhe për mendimin tim do t'i japi zhvillim edhe kusurit të bregdetit jonian. Pra me brandin e Sarandës do zhvillohen edhe pjesët e tjera të bregdetit jonian. Në kryet 5 viteve ne do vinë shumë shpesh se sot këto 2 ditë u mrekulluam. Në kryet 5 viteve ne këtu do kemi një qytet të ngjashme me Nisën nëse ma lejon Arit atë. Po, zë së shtejmë. Tani, ajo që ka unë perceptoj dhe nuk do doja të vazhdojnë të ndodhte, është bastardimi me ndërtime pa fund, pa kriterë. Edhe pse ne, si real estate, kjo na dëmton në një farë mënyre, se sa më shumë të ndërtohet, sa më shumë të ketë, që më shumë oportunitete ka, pasi do ketë më tepër ofertë, do kemë mundësi të negocojmë çmimet, mbyllim transaksione etj. Në atë në pikturën e madhe, big picture që përdorin anglezët, ajo do jetë do ta dëmtoj ekonominë e Sarandës dhe brendimin e emrit të Sarandës. Do të thënë, Saranda duhet brenduar si një qytet i këndshëm, buz shkëmbor, një oaz për europianë veriorët. Dhe jo, sepse janë liruar leje tani apo jo. Leje të ndërtimit po online. Tani i merr online, nuk i merr më. Aplikimi bëhet online, se marrja nuk bëhet online. Po marrja bëhet ndryshe. Offline. Po bëhet offline, po përpara edhe aplikimin duhet ta bëj offline. Tani ka ndryshuar çka, është bërë më transparent. Më mirë, po, është e vërtetë. Po shpresojmë që mos ketë leje pa fund gjithandej dhe pa kritere. Sepse ne kemi kritere për edhe për aplikimet, ose nuk mund të fsh. Patjetër, patjetër. Dhe unë do të doja që bashkia të vinte një në Malzi për shembull, në kohën e verës është ndaluar me ligj kryerja e punimeve. Çfarë do të punime? Punime civile, punime infrastrukturore, ore dhe rregullim me një riparim të vogël që të bësh. Nëse është edhe këtu është me ligj.
Pashtë si se zbaton një... Momenti që bëhet hapja sezonit, nga e moment është me ligj, deri mbylljen e sezonit. Nuk e di këtë pjesë, po nëse është me ligj, dhe bashkia kundër edhe vetes vetë dhe atyre që bëjnë punime, nuk merr as i mas? Jo, nuk merr mas sepse e shtyn, është me ligj nga data e hapjes sezonit. Po, normal që e shtyn edhe datën e sezonit dhe është brenda ligjit. Më lejonit ju them që Saranda ka disa gjëra pozitive, duke që mund ta marrin shembull edhe qytetet e tjera. Saranda ka qenë i vetmi qytet që ndaloi dhënjet e lejeve të ndërtimit. Sa po ka marrë detyrën kryetari i bashkisë Stefan Çipa, ka ndaluar automatikisht çdo lloj leje ndërtimi. Ka qenë i vetmi qytet që nuk jepeshin leje të ndërtimit. Më vonë pasaj edhe qeveria vendosi. Saranda ka qenë i vetmi qytet që nuk lejonte të punohej gjatë sezonit turistik. Do të thënë ka pasur premisa ose disa gjëra pozitive janë bërë, nuk duhet i mohoj, më kupton? Sigurisht. Pavarësisht se ka pasur dhe neglizhime tani se normal. Ka dhe të fortë kjo punë, më kupton që s'u bën gjë. Tani ne nuk po flasim për të fortë edhe të ligj në atë aspekt. Ka ligj gatë më ligj, domethënë. Po, është problemi që si ta bëjmë më mirë. Po. Dhe un, siç e përmendë edhe Saranda ka dhënë disa shembuj. Saranda ka shumë mundësi. Dhe unë bëj thirrje nga këtu për gjitha zyrat e real estate, flas për Saranda, nuk gatrova me Tiranën se nuk i përkas Tiranës edhe pse jemi bashkëpunëtor, por që të ulemi të bëjmë një strategji pune që të thithemi sa më shumë investitorët e vegjël. Dhe momentin që ne bëjmë këtë punë, ne si zyrat real estate kemi bërë më shumë shitje dhe kemi zgjeruar më shumë turizmi. Mendoj kështu. Dhe ju bëj apet gjitha zyra që të mblidhemi, të ulemi, të flasim, të bëjmë bashkarisht gjitha. Diçka të bukur, që të ketë për gjithë. Ne ishim pakon për para dhe pash, unë kam qenë në gjesë që themë duat futem det, këta dy së më kanë lanë. Dhe pam dy njerës që ishin duke notuar, mu bëzë zemra malë, qka do të thotë që ndërkohë që ishin ato çekët me atë rulon, po. Që ishin duke bërë, ishin me të shkurtra dhe ishin duke bërë bajo dielli. Çka do thotë që Saranda nuk është vetëm që shoh gusht korrik. Jemi tani në fund tetorit. Dhe ata janë duke bërë dhe është më mirë, po këtë lloj marketingu do ta bëjnë edhe hotelet, që nuk ka pse mban më çmimin për tani nëntore ku dëgjojmë 100 euro apo 80 euro, ta bëj 20 euro. Nuk i kushton asnjë gjë fare, ta ket 20 euro dhomën. Kjo është politika që mund t'i përdorë edhe bashkia. Edhe bashkia. Juve detyrime bashkia. Edhe bashkia. Jo tulitase. Free tax. Për 2 vjet bëj një pilot projekt, 1-2 vjeçar, nga shtatori deri në maj, të gjitha hotelet që punojnë nuk kanë taksa. Që ti detyrojnë hotelet punojnë. Kjo është një pilot projekt që mund ta përdorë bashkia dhe i lejohet ligjërisht kjo. Sepse është vetë komanduese. Le të vë edhe një cap, le të vë edhe një tarif maksimale, domethënë maksimumi që ti ta mbash nga po them un, nga 15 tetori deri në 15 prill, meqense mund të fillojë edhe në prill, është 40 euro maksimumi hotelit. Nuk mund të charxhosh ti më tepër. Në Greqi për shembull, gjatë verës, gjithë e dini, uji është 50 cent. 50 cent. Merre ku të duash, në klub, në pub, në buzuki, në restorant, në rrugë, gjithandej uji është me ligj 50 cent. Mua më ka, më duk shumë interesante, dhe më thënë ishë një incentiv. Është një mënyrë që është bënd të treqë. Po. Dhe ai burri huaj, kur ta shërben atë frapen, ta shërben ta bie edhe një ujë, sepse e ke falas. Ndërkohë që këtu e gjen edhe 5 euro ujë. Po. Unë ju falenderoj që ishit të pranishëm në studion në Sarana Televizion, të nderuar teleshikues, këtu e mbyllim emisionin për sot, do të rikthehemi përsëri me emisione të tjera.